Kreu i Shërbimit Federal të Inteligjencës Bruno Kahl paralajmëroi për një përshkallëzim të luftës hibride të Kremlinit në vitet e ardhshme. Nëse kërcënimi hibrid intensifikohet, kjo mund të çojë NATO-n që të nxisë edhe nenin 5 të traktatit të NATO-s, sipas Bruno Kahl, siç raporton Deutsche Welle. Bëhet fjalë për klauzolën e mbrojtjes kolektive, e cila me fjalë të thjeshta është kurth themeli i Aleancës së Atlantikut të Veriut. Nëse një antar i NATO-s sulmohet, ai sulm do të konsiderohet kundër të gjitha aleatëve, të cilët janë të përkushtuar të ndihmojnë me çdo mjet, duke përfshirë forcën armatosur, siç thuhet në artikull, me qëllim rivendosjen e paqes dhe sigurisë ndërkombëtare. Bruno Kahl vuri në dukje se Moska po përmirëson masivisht ushtrinë e saj, dhe ndoshta në mënyrë që forcat armatosura ruse të kenë personelin dhe aftësitë materiale për të kryer një sulm ndaj NATO-s deri në fund të kësaj dekade. Megjithatë, Bruno Kahl vuri në dukje se për momentin nuk ka indikacione për qëllime specifike luftarake të Rusisë, por nëse forcat me synime të tilla fitojnë e përsi në selinë e qeverisë në Moskë, kjo do të rrisë rrezikun e një konflikti ushtarak në vitet e ardhshme.